Titujt kryesor në shtypin e ditës. Gazeta Shekulli, dosja Josefina, topalli ishte dizenjatorja u filmua te Pashuku, ishi përndjekuri politik. Kur ka qenë vajzë re ka bashkëpunuar, Pashuku ka qenë pronari vilës ku Josefina bashkë me një ish deputet u takua në vitin 1996. Vendimi qeveria rrit pagat dhe pensionet 6% për fushat, ja tabelat për çdo profesion. Hyqmet Pisha e fali presidenti I bën atentat hasmi ekzekutohet në Elbasan 45 vjeçari. Librinxhelës Azef Plumbi në 92-shin Berisha ky njeri I lig. Pranga në Tiranë atentatorit të Kasandër Nogës. Takimi Linda dhe Tironsit lën pa fjalë Edi Ramën. John Withers ish ambasadori amerikan, korrupsioni po ushqen qeverin 24 qershori duhet me një agim të ri. Gazeta Shqiptare, Rama, Partia Socialiste, kandidatët me dosje të pastra. Kreu I PS-s, nëse dhunohet populli, preferoj të mos fitoj. Petrit Vasili pa LSI nuk mund të ketë fitore të smajtës, marrveshja me PS-n do të zbërthehet pas zgjedhjeve, nuk kemi pakt paraprak për kryeministrin. Berisha arrit rrogat dhe pensionet, sot tek zonë lirë, Çani jam I kënaqur vendimi në fuqi pas zgjedhjeve. Dy dekada hasmëri vrite 45 vjeçari u lirua nga burgu para dy javësh. Gruaja e kandidatit të dhunuar të FRD-s, burri ime ndihmoi me vota kryebashkiakun e Roskovecit. Dashamir Shehi Alimadhi e ka me komunistët e PD-s, jo me ne. Prokuroria Kinasti u vra për borxhin 100.000 dollar. Gjykata dënon pedofilin I ati vajzës, ndryshe do ta vrisja vet. Spartak Ngjela gazidete në krye të shik një islamist. Opinioni ditës nga përparim Kabo, me apo pa model për ballë krizës. Historiani sigurimi I shtetit I nskenoi grabitjen e kryqit të Justinianit në vitin 89. Gazeta Shqip, shansi I fundit për KQZ-n, misioni 10 ditë para zgjedhjeve, Rama dhe Meta, zgjidhje vetme rikompozimi, sot pritet qëndrimi I Berishës. Ambasadori BE-s Etore Sekuj provon të hap negociata me spalve. Banon në Tiranë, voton në Korçë, listat lëvizje zgjedhësish nga njëri qark në tjetrin. Rama, programi ynë I frymzuar nga laburistët, kreu I PS-s debat me gazetarët. Berisha rritje rrogash vetëm nëse fiton, miratohet në parim shtesa 6%. Ekzekutohet me 7 plumba I sapo liruari nga burgu, ngjarja në Elbasan, viktima Hyqmet Pisha kishte vrarë në vitin 97, dyshohet për hakmarje. Prokuroria hap dosjen e tretë të fushatës, hetimi I zyrtarëve të LSI-s për punësimet në QSOT. Komenti nga Aleksandër Çipa, tufat partijake parathon trafikime në kuvend. Nga Andrea Stefani, ambasadori Sekuj, duhet të flasë Shqip. Titujt kryesor në MAPO, në prag të zgjedhjeve rriten pagat dhe pensione 44 milion dollar për të pushkatuarit pa gjyq. Gjinushi 40% të pushtetit LSI po provokon për të rritur pazarin. Rama kandidatëve u kam kërkuar dëshmit e penalitetit. Librinxhelës armiqësia e Ramizit me Pashkon si e kishte shpëtuar Kadria Zbiu. Elbasan hakmarrja për baban vrite 40 vjeçari I liruar nga burgu. Komenti nga Rian Vasjari, dyzimi I votës se vetmja qartësi e dobishme. Në rubrikën afër larga do ta fitoj Basha luftën me mendësinë e avllive me bloqe e betoni. Tema, dibra I përfshirë në përdorimin e të burgosurve për zgjedhjet. Punëtorët e bashkisë të Tiranës ngjisin posterat e PD-s. OSB-e citon rastin Çela dhe thekson media publike në duart e qeverisë. Tirana I njeh ata që e kanë bërë më të mirë nga Linda Rama. Editoriali nga Merobaze, fushat në makthin e vdekjes. Blog, ajo që se prisnim, Sekuj, KQZ nuk mund të marrë vendime me 4 antarë. Në rubrikën antena brenda familjes, e ndyra heton për skandalin e Ramës me kamerat. Shqiptarja.com, risia e Ramës, byro kombëtare të hetimit, agjencia e re që do të luftoj krimin, modeli Britanisë së Madhe, programi Rilindja, Kryetari socialist replikon me gazetarët shërbimi shëndetësor në Angli disaster, po ju jeni shëmbulltyra ekselente e ignorancës që bën argumentin, vazhdoni se jeni pas Gjermanis. Aldo Bumçi kërkon mrekulli në kishtë të Laçit, prifti kur janë interesat politike vinë shpesh këtej. Justifikimi mjekimi gabuar I pacientes dalin raportet ligjore, Sonila Neqo me kancer gjykohet si gabim mjekësor. Presioni për votën PS kallëzim penal drejtoreshës së Mete, John Withers 24 qershori agimi I ndryshimit shqiptar. Komenti nga Linda Rama, vreni punën me votë. Gazeta Dita, Rama Berisha, kush është marksist, kafshata e bukës apo vaska e floririt, kush fiton në 23 qershor, a është e vërtet që taksa e shesht shton të ardhurat atyre që kanë më shumë. Kamerat e klanit tentojnë të filmojnë celularin e Çilit, Fevziu I ul dorën. Arta Dade, opozita merr 8 mandate në Korçë. Skënder Dusha, rrëfimi I njërit prej 4 ekspertëve të parë të aviacionit. Në rubrikën e opinioneve, Skënder Begasit dhe imamët e politikës nga Myslym Pasha.
Vjoj me sportin shqiptar, gjatë bishdili, s'më bëni dot gjë. Reagon qetësisht presidenti Kavaja, sipas tij pas kësaj farse fshihen njerëz të caktuar. Në Albani, Basha Tirana nuk është pronë private. Lonjat duan kthimin ish kapiten Sukajt, por Klodeta Gjini një jetë për një centimetër më shumë. Itali Barça bën gati 30 milion për portierin Handanovic, Ancelotti sot prezantimi në klub Ronaldo ende pa firmë. Nesër nisin konfederatat Itali, Spanjë, Brazil në garë.